الله عز وجل واستعاني سبحانه وتعالى من يسين الذرات التي ميمون صوريك تعليم بالتيمين نفراغ لجديد شد حمود تفتموها كما ريشا فيا الله أقل رب صشفين شكورا طيز الدين يا رب العالمين صشفين كالو أبتدين إبنو ميزي أجروي أتا كيوش نشيل بريشين بيت الله عز وجل që në tërkonë se sa e shpinën një në kse kërnjaje ku një ti njëri ju do t'a shenë vetën e ti dhe do t'a mund të shikin një fungën në tërkotë pra familje në të atë në të dashën dhe të ti për t'a pasë si një lekët e Allah në të rëke më një ala për t'a pasë si një lekët e Allah në të rëke më një ala i kanë një shuar duha të tjire për t'a marrë të shkirë dhe për familje të ka do të hapën për shdo njëri për njësh dhe do të thurën të kushës a i do të në shpilani, kibi i filani do të hapën një ka qije se ishte njëri i cilje agjeronte në ditët e gjata dhe të ndeta hapën një ka qije dhe këto dyrë të tyre për asje se ata ishi njërës të cilë kure të gjoni në didin e Allahun Subhane për ditën e gjumën e në ndrektin e dhe pasurin e autoritetin e pushtetin vetëm se ti përgjit të ndërruar vëllezër, ju përgëzoj me përgëzimet e Allahut Subhanu wa Teala, se vëllah nuk është i njëta i cili agjeron, edhe i cili agjeron. Mos mendoni ju vëllezni, mos mendoni ju robër të Allahut, se Zoti i madh gjithë në gjenadu nuk ju shetë të ditë të tëta. A ju shetë ju, por a ju shetë dhe më kadalët dhe gjunahqarët, edhe të që bëhën me një mëdhej dhe urdhave dhe ndalesave të ti Subhanu, po u ju vëllezni. Po, ju robër të avau, ka njërës që edhe në këtë ditë në teta, zjedhi që ti kalën atë ditë në bërë në ditë, në filan vendin e në alan vendin e kështu me ratë. E ju, e kini zjedhë që në sakrifikoni për Allahu Subhane. Allahu Gjellë dhe Gjellë dhe të në Koran, inë Allahe, la ju dhiru e gjërat më isi një, se Allahu nuk e huë për shpërdimin. E pa mirësve, e pa mirësia më e madhe njëri ju të është që ti pitet umërëve të Allahu Subhane. Pase që është jetë ditë ju vëllëzër, po ju kujtoj, edhe po ju kujtoj edhe vetën time. Në ajetin e Allahu Subhanahu wa Ta'ala ku thot në Kur'an, kun në rujëhën në me eshet buharra, dhe u kanu jeftahun, dhe t'jel haku kalimek, o njëve ku këthira, gjëza në bima kanu jëmëllun. Thua ju atyre, o ti Muhammed, o ti dërguar i Allahu të rëgoju njërzve, se zjari i gjëhnemi është për i zekë se i zekë i se dunjaje, nëse jenë që ata e kuptoj, po le të qeshën pak, se vëllahi në me me qaj qumë, shpërbim para të kje e kam përnuar. Pra Allahu Subhanem, Allahu Gjellë wa Ala, nuk i mën padrej si robëve të ti, a i dhët ishë përblin ata të cilët e dhërojnë të tehtin e mantë të tyre ditëve, edhe ndalohën në kërënje dhe bia, dhe dhët ishë përblin edhe ata të cilët mërën kërën kremeq, e lusim Allahu në falen në mëshirën e ti, dhe dhërën vëzër, dhe ditë që i fundit, nuk është një ditë që i pasë, për në veri Allahu sallallahu alaihi wa sallam, që është në këtë djetë metë, dhe ndjallë dhe natën e ibadet, pas të esionët edhe familjen e ti, u amur ehle kemi salati, u stabil areha, urdhërë familjen tëmë dhe me namaz, edhe më sabër edhe ti me dhe, e qënë të Aishë, duke në lojnë në nërëzitar me qohu, si e në dhe të dhe fundi, e qënë të Fatime në bje dhe ti, kënë dhe qohu, oj bja ime për ashtje si e në dhe të fundi të këti muaj, për të cjerë ka thëmë për i gamberi sallallari o sëllem, fi halejle të qadër, në kënë më të harbijen, përje të harraha fin ashtë në wahir, në të rëshnata e kadrit, a i cili dëshiru pa kërkon atë, le ta kërkon në djetë neshin e fundi të muaj të Ramazanit. E ku e ditë ti, o robi Allahu se kush është nata e kadrit, do të Allahu ashtë se u gjithë në Kur'an, inna, nëzëgna mu fi lejle të qadër, o ma e dërake, ma lejle të qadër, lejle të qadëri, khajru min elfi shahar, ne, e kemi shpitu këtë një për të madhërishëm, në natën e kadrit, e ku e ditë ti se kush është nata e kadrit, ajo është nata, e cila është me e fleshme se njëmi muaj, pra fleshmërin e asaj, nuk e dija së kusht tjetër posë të madhi Allah. Andaj, po ju vëzër, po ju besimtar, do të bëjmë meri sallallahu alaihi wa sallam, men hurim e ha, përkat e hurim, a i cili privohën nga mirësia e madhe i zëjnate, a i është privohën nga mirësia dhe Allahu të asë mëgjën. Humbje dhe dështim është për njeriju, kur e humbë një post, humbje dhe dështim është për njeriju, kur e humbë një autoritet, dhe një fuqi, e humbë një fëmi, e humbja më e madhe, vallahi.
thumë vallahi është njeri ju i humë mirësi dhe duratat e Allahu të bareke wa ta'ala. Andaj ju vëzër këshirë këllimish për vetën time, pasë edhe për ju është në të tjetë të fundi, në të tjetë dhe të fundi. Nëse në ka hikë dhe një natë namazi i terabis, mos në hikë pas se dite. Por arsye se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi alaihi salatu wasallam thot, kur qohët në këto netë të timuaj dhe falet pe imamin deri sa i përfundon, i shkruhet që përfimjet i njeri u si me u falë deri në antimin e mëngjesit. Gjithashtu aji alaihi salatu wasallam thot, nën kamë lejve të mëkëdëri, i imanën u ihtisaba, kufira le humën të këdëmë min dëmbi, aji cili qohët në natën e katët dhe falet pe iman, dhe duke shpesuar në shpërblimin e Allahu Gjellë Gjellalu, Allahu Gjellalu Gjellalu, dhe t'ja falen gjithë gjunahet. Gjithashtu ju vëzër, o ju besimtar, për këshillave të cjetja vetës edhe ju, që të shpeshtojmë sa më shumë lutje dhe duajat, në këtë tjetë netë të fundit, për arsye se nuk e godet në njëri për jush, në atën e kadit me lutje dhe dua, vetëm se Allahu do t'ja jem lukëturin e dunjas dhe lukëturin e ahiretit. I thot Aisha radhiyallahu anha, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, nëse unë e arina të kafirit, cila është lutja më e mirë të cilën do t'ja parashtroj Allahu subhanahu wa taala? Po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i nënë besimtarëve shpeshtoi në hadnat fjalën Allahu innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu 'anni, o Allah, ti e falës, gjari, e do faljen, andaj më faljen. O Allah, fani me dhe ju vëzër, për asë se të neqim e nëse do t'ije, ti e falës, gjari, e do faljen, Allah, dhe do faljen. Andaj faljen me dhe mua, që me shtojeni me këto mjetë këtë lutje. Se do shtë Allah, hujën me wala, do t'aj faljen e të përkate dhe gjunane, të cilët i bëjmë në hakë të Allahu të gërimisht, pastaj në hakë të njerë dhe duke të nuk kapërit në rikëta që bimë poshtë, pastaj dhe në hakë të betë betë e betona, pelusim Allahu në zëvëgjit, me mbërët e bukur dhe cilësit e lërda, që të në imunëson që të arim njëzëm e kadri, e lusë Allahu subhane, që të e për sukses të gjithve, që të godasim atë natë, duke i bëjbadet ati dhe duke më dhëruhat të subhane.